Mbi 16 banesa janë bastisur duke u gdhirë dita e diel në fshatin Kalush të bashkisë Rogozhin. Hajdutët kanë hyrë në përshtëpitë boshatisura, pasi shumë prej banorve janë në emigrim, madje kryeplaku i fshatit thotë si kanë vjedhur edhe makinën. Sipas banorve, hajdutët kanë marrë çfarë kanë gjetur nga orendi shtëpiake e vegla pune bujqësore. Të frikshme kanë cilësuar banorët një bastisje me përmasa të tilla. E ka zgjell, e ka futur litranë duke marrë 10 kaçet, ka marrë 100 javë, 2 javë që kanë rejtë, gjinofi më i motë. Kjo, këtu ka dush kanë bërë masakër, shteti nuk reagon, unë kam qenë pari në shteti që e ka marrë policinë e Kavajës në telefon dhe të Rogozhinës. Kemi frik me netët e në bërshpijet tona. Janë dëmtu, janë hapë shpijet, janë katëru, janë marrë freza, janët, motorseka, bakti, makina janë vjedhë. Ne vetë vllajt i ka marrë makinën. Erë policia, pa gjurëmët i pa në sen, bonën ca foto. Banorët e Kalushit kërkojnë nga policia zbardhjen sa më shpejt të ngjarjes dhe vënjen para ligjit të hajdutve. Këtu këtë fshat kanë qenë rreth 1500 banor, kanë gjelur rreth 200 banor, shumica janë moshet e treta, pakica është fermer, këto pak fermer që kanë gjel, kanë frikë të lojnë baktit në shpi, sepse këtu para 3 ditve ka qenë një katastrofë. Thirrja ime për policinë e shtetit është të gjenë autorët, të gjenë njerëzit që kanë masakru. Fshati Kalush nga më të mëdhenjt e bashkisë së Rogozhinës është i prekur nga shpopullimi. Shumica prej shtëpive janë të kyçura pasi banorët jetojnë në emigrim dhe kthehen gjatë pushimeve verore.